12 janari shënon 30 vjeturin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike mes Shqipërisë dhe Ukrainës. Kryeministri Edi Rama ka zgjedhur ta urojë këtë përvjetor përmes një postimi në faqen e tij zyrtare në Facebook, ku njëkohësisht ka lajmëruar se Shqipëria do të hap ambasadën e saj në kryeqytetin Ukrainës. Bashkangjitur shkrimit është edhe ky poster i cili simbolizon mbështetjen e dy vendeve kah njëri tjetrit, duke shtrënguar duart nën logon e flamujve kompetente. Të njëjtën mënyrë urimi ka zgjedhur edhe ministra e punëve të jashtme Olta Gjaçka në postimin e saj. Gjaçka e cilson dy vende mike, të cilat i përkasin familjes së kombeve të lira dhe demokratike, dhe të dyja kanë një të ardhme në familjen euroatlantike. Gjithashtu ajo i bëri ftesë për bashkëpunim homologut të saj Ukrainas, Dmytro Kuleba, që prej nisjes së luftës vendi ynë është rreshtuar me aleancën ushtarake të NATO-s dhe Bashkimin Evropian. Në mbështetje të Ukrainës, duke miratuar edhe lejimin e shtetasve Ukrainas në territorin shqiptar, pa leje shëndrimi për një periudhë një vjeçare, si dhe krijimin e një task force për të menaxhuar aplikimet e tyre. Një rol të rëndësishëm Shqipëria e ka luajtur edhe në Këshillin e Sigurimit si antare jo e përhershme, duke qenë bashkëpembajtëse me SBA-n në çështjen e Ukrainës.